Mirë i mirëkthyer në studio. Asamblea Parlamentare e NATO-s ka miratuar gjatë ditës së sotme avancimin e statusit të Kosovës nga antare vëzhguese në antare të asociuar. Shumica e vendeve kanë votuar një vot që ka qenë në kundër, nga 14 vende të tjera kanë abstenuar. Pra kanë qenë shumica pro, vetëm një kundër dhe 14 abstenim në asamblenë që po mban punimet në Sofje të Bullgarisë. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka falendëruar vendet anëtare që kanë miratuar avancimin e pozitës së Kosovës dhe ka thënë se ardhmja e vendit që udhëheq ajo është në NATO. Ky vendim do të garantojë se do të dëgjohet zëri i popullit më pro NATO në të gjithë botën. Ne do t'i vazhdojmë përpjekjet tona bashkë me aleatë që të avancojmë në rrugën tonë drejt anëtarësimit në NATO, ka thënë Osmani përmes një postimi në rrjetin social X. Ndërkohë një ditë më parë delegacioni i Parlamentit të Serbisë ka kërkuar përmes një letre që Kosovës të mos i avancojë statusi. Në njoftimin e Parlamentit të Serbisë është thënë se dhënia e një statusi të tillë do të jetë shpërblim për Prishtinën, e cila sipas Beogradit po bën gjithçka për të penguar dialogun mes dy vendeve që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian dhe për të shmangur detyrimet nga marrëveshja e arritur në Bruksel.